zidh gjitha kapacitetet, nuk mundesh me prit kohën e mirë. Po, krimi ka ndodhur kur ka ndodhur dhe s'mundem tash me prit me dal dielli që më vazhdo hetimet. Çka është e paqartë për ne si gazetar kur e shohim edhe aludimet fillestare thot në linja të autobusëve, ajo që ndoshta pista më e përfolën e këtyre ditëve, është e paqartë nëse veç ka pas një konflikt ose dyshohet me një konflikt, atëherë po besoj që policia para edhe prokuroria para se me dal me këso aludime, ishdo është mi intervistu s'pari që ata njerës të cilët punojnë në linjen Gjakov-Deçan. Për shak se po supozoj që nuk janë shumë edhe në kushte normale të gjithë të shindosh tjetë të dyshuar për rastin nëse veç ka aludime për... Në të rast shumë let eliminohen tjertë. Sa e, për linjat autobusave janë 3-4 kompani që... Kanë pretendime atë. Drejtori i stacionit autobusave tha, une nuk kom një gju që ka në një konflikt serios. Familjarët e viktimës shoferit tha, ne nuk dim që ka pas... Po, ne patëm tani djalin e Hoxhës që të shoferit pak qastë në parë që tha se s'ka pas konflikt. Pra ndaj është shumë e rëndësishme që të eliminohen, të eliminohen këto pistat për shkak të mos krijohet huti edhe të mos nëziten reagime për shkak se gjakat janë nxehta, mos harrojmë këtë situatë dhe të mos nxitë deklarimet e pamatura të masës, për shkak se kem pas raste ku për pasoj kem njerëz të vdekur si rezultati mos organizimit të mirë të linjave ndër urbane ose ndër gjitha këto raste, nëse analizojmë, në gjitha këto raste do rasti është ditë kush është, ka mujtë me qenë në rati 2 orë, 5 orë, 10 orë, 20 orë, po me momentin e kryrjes veprës penale o ditë e ka vra Hasani për qëtë arsye. Këto i maskum, që 72 orë nuk kemi asnjë informacion, jënë 2 viktima fëmi, do thotë, kjo tash po e hap një dimenzion tjetër, nuk përjashtot edhe konflikti rreth linjave, po me kufizu vesh konflikti linjave, dhe sa nuk kemi provë konkrete dhe naive. I ke disa detaje, sa i përket. Disa detaje, në fakt, të hullumtu rreth këtune mos marveshjeve për linja, dhe të shohem gjithar, madje edhe këto afër stacionit në Prishtinë, i shohem këto kombi bust që janë për Mitrovice dhe për Vushtre, që shkash e shtyjen me njani tjetërin që... Vushtrez, 2-3 erë më karo mu me i po të urre. Pikisht janë këto të lashe që janë si pasoje mos organizimit të mirë të linjave ndër urbane. Në Skenderaj, do të ka përfundu me vdekje, do të një person, pikisht për shakt mos pajtimit mes dy pronarve të autobusve. O, skandal me mask, ashtu me gjithë autobus me nëzast. Ka pas si konflikt të hapun. O, konflikt po. Konflikt të hapun. Në Rahovec ka përfundu njëtë, dhe thëtë është vra pronari një kompanijet të autobusve, për shakt mos marveshjes për linja. Pra nuk përjashtohet, pa ajo qka i kërkojmë, pa mërën përgjësti i kërkojmë institucionave që mos përhapën kësa diskutime në air, që edhe linjat e autobusve janë, e të mos intervistojnë njerës kompetent që mund t'jen të dyshuar, dhe nëse janë të dyshun prënarët e autobusve. Për mull shemi madhi policisë është edhe me thonë, kem him bastisje s'kem gjithë kur gjo. Nuk guzon mi him bastisje kërkujtë mos me gjithë kur gjo. Meri informacionet mirë, bëna analizën mirë, mos i shqetësa njerës. Po jo se kjo kryon atar që në sytë atyne persona që kanë hum ma dashën të atyne, ata janë të dyshun. Edhe nëse policia nuk ka gjithë kur gjo dhe policia ja ban me gisht njani që i dyshun, në sytë aty...